Vritmëni, por ruamëni gjakun, se do t'u duhet nipërve dhe stërnipërve tuaj të shkruajnë gjuhën shqipe. Mirë se vini. Mirë se erdhët. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Natën e mirë. Më fal. Të lutem. Faleminderit. Lamtumirë. Fjalë të huazuara që kanë një fjalë gjegjëse në gjuhën shqipe. Abonohem, pajtohem, abortoj, ndërpres shtatzaninë ose dështoj, abuzoj, keqpërdor, adaptoj, përshtas, afeksion, ndjenjë, ambient, mjedis, aparencë, dukje, aplikoj, bëj kërkesë, asistoj, jam i pranishëm, bord, grupe drejtuesish, këshill. Civilizim, qytetërim, destinim, i caktuar, devijoj, shmangem, dominoj, zotëroj ose sundoj, eksperiencë, përvojë, gusto, shije, impuls, nxitje, Independencë, pavarësi, indeks, tregues, iniciativë, nisëm. Likuidoj, shlyej, kapitull. Një pjesë e ndarë libri ose kreh, koshiencë, ndërgjegje, konfrontoj. Përballem ose ballafaqohem, progres, përparim, mentalitet, mendësi. Neglizhencë. Pakujdesi ose shpërfillje. Perfekt. I përsosur. Preferoj. Parapëlqej. Promemorie. Kujtesë ose përkujtesë. Absorboj. Përthith. Agrar. Bujqësor. Akoma. Ende. Aks. Bosht. Aktivitet. Veprimtari. Aktual. I tanishëm. Apel. Thirrje. Aprovim. Miratim. Asistent. Ndihmës. Avantazh. Përparësi. Bravo. Të lumtë. Decisiv. Vendimtar. Ekspresiv. Shprehës. Ekuilibër. Baraspeshë. Ekzekutoj. Zbatoj. Evident. I dukshëm. Fals. I rremë. Fenomen. Dukuri. Infektiv. Ngjitës. Komplikoj. Ndërlikoj. Ju faleminderit për vëmendjen.